Në orët e para të mëngjesit, policia ka vënë pranga drejtorin e hipotekës në Lushnje, Elvis Bajaziti, 29 vjeç, së bashku me shoferin e tij, Aurel Tiranishti, 35 vjeç. Shkak i këtij arrestimi është bërë denoncimi i qytetarit A. Pepa, sipas të cilit drejtori i hipotekës i kishte kërkuar këtij shtetasi 3000 euro për t'i dhënë një certifikat pronësie. Pas denoncimit, Bajaziti është mbajtur nën përgjim me urdhër të prokurorisë deri në momentin e arrestimit. Drejtori i hipotekës Lushnje u arrestua në flagrancë, ndërsa shoferi i tij kryente rolin e sekserit me qytetarët. Mbi këta dy shtetas do të rëndoj akuza e korrupsionit pasiv dhe ushtrimi ndikimit të palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike.